Përshëndetje, si je? Të të bëj një pyetje? Ke mund të fitosh 200.000 lekë. E ndiqni deleguarin dhe 10 faqe deleguarin ndjek? Bes, se po. Në Tash Instagram? në Instagram, TikTok, të dyja platformat tona. Po. I deleguari, po faqja e parë, okay, 10 partnerët tanë, ti shikojmë. Ë, na pas ka ngel vetëm një, po që prap se prap, unë ty 100 do ta jap. Konfirmojmë këtu? Faleminderit, shohim dhe në TikTok, mos na qëllon. Faqe e parë këtu. Nuk na pas një as ne, po prap se prap për siguri. Okej, shumë mirë që i dhe follow tani. Edhe bëj edhe partnerët tanë që ndoshta herës tjetër fitosh tamam një 200 të plot. 100. E tregojmë edhe për kamerën lutem. Bë follow edhe 10 partnerët. Okej, shumë faleminderit. Faleminderit. Pafshin kalofsh mirë. Si e? Të të bëj pyetje? E një deleguar 10 faqe deleguar ndjek? Ndiq në TikTok ose Instagram? Jo. Ta shikosh një herë? Mund të ndjek? Patjetër që mund t'i ndjekësh, po ta shikosh një herë nëse i kemi. Ke internet? Internet po patjetër. Jap djali tani. Faqe e parë, jo nuk na paskeni. Ti bëj Por follow? gjithsesi bëj follow, ne sot kemi një surprizë. Okej. Partneri jon Clear Jewelry ka menduar edhe për ju që nuk keni follow partnerët tanë ndoshta edhe ne, Po. duke dhuruar nga një bylyzyk që ti mund t'ja bësh dhuratë motrës, nënës, të dashurës ndoshta. Po. Mund ta kemi një të lutem? E tregojmë vetë këtu. Okej, e gëzof shumë Shumë faleminderit. faleminderit. Kalofsh mirë. Pafshim, faleminderit. faleminderit shumë. Përshëndetje, si jeni ti? Bëj një pyetje, keni mundësi fitoni 200 lekë. Jam Dësh- po për punë. 2 sekonda? Okej, faleminderit shumë.